Sonte në ora 25:10 në jetën e Kosovës, ndiqni intervistën me Rory O'Connell, ambasadorin anglez, lidhur me projektin e tyre për rekrutimin profesional në borde politike. Kallëzon, çka të ndodhë me bordin e Trepqës? Bordin e Trepqës në kanë lypë mos me përfshi, punësimet si pas lidhjeve politike ose personale ose familjare është një kancer për Kosovën. Ami vendet ku s'ke po sukses? Për disa sekretar general të ministrive. Njëni ka shku mirë, dy të Ministrije të Tregtisë e Industrisë edhe të Arsimit nuk kanë shku mirë. Disa bordet, Telekom, ka qenë gjithë. Ne bashkëpunojmë me qeverinë, sepse ato është problem. Ne mund të vazhdojmë të bashkëpunojmë me qoqerinë civile, për nuk do të kemi asnjë efekt për rekrutimin si pas lidhjeve familjare. Gjithashtu ndiqni intervistën me Ramush Haradinën, kryeministin e Kosovës, lidhur me problemet e mjedisit në Kosovë. Vetë jam adhurusi, të më thoni, bjeshve eqim, besoni është edhe mshme, kur shkon, kur shtin qëfar veni, sa të bukur, sa nalt edhe e shef, një lisi prej, një rëzu, një atje. Qka ka me qenë ndryshe pse ju e një kryeministën? Qenë ndryshe është se pëndodhë konferenca, pëndodhë intervista. Qëtë ka pas konferenca, kryeministën? Fjallë ka pas gjëfë? E po mirë, atëre po për i vazhdojmë edhe pak fjallë. Jeta në Kosovë është dhe të ejnë të në 25:10 në RTK dhe reprizat të premte në mesditë.